një dozë të caktuar, kuptohet. E kuptohet. Çdo substancë ka dozat e veta ku në një dozë të caktuar është 100% vdekjeprurëse, apo që quhet doza letale 100%. A të jep mundësinë për të folur nitrogeni? Pra, a mundet që fjalët që ka thënë personi që përpara ekzekutimit të tij, pra kur flas përpara ekzekutimit të tij ose nuk e di gjatë ekzekutimit, nuk e di se pas injektimit personi nuk ka kohë për të folur. Fare. Qartë. Pra, ka qenë përpara. Atëherë po e mbyllim edhe ne bisedën. E mbyllim edhe ne temën. Po, në fakt debati nuk ka, debati i madh që bëhet është që personi në fjalë ka vuajtur 22 minuta, ndërkohë që ajo do të ishte vdekje më e shpejtë. Ktu ka qenë debati. A pra, sikurse jo ka qenë çështja që është. E kuptoj. Pra është çështja tek kozgjatja që ka zgjatur më shumë. Po, sepse këshilltari i tij spiritual e ka parë ngjarjen, ka qenë aty, njerëzit e tij të dashur familjes, që ka zgjatur për 22 minuta. Ky është, domethënë, ky është konflikti që është krijuar midis zyrtarëve, domethënë, të burgut edhe familjarëve dhe të njohurve të tij që e kanë parë ngjarjen.